Pati gjona, pati gjona të zi, kallamoq, baston, jepna, krejt kulturat. Që kja që duket mirë. Që kjo, krejt. O, badihava s'kanë thonë, në Rahovec janë punëtor. Këtu specat e rrëth, na i thujna që shtë, specat rrëth. Po, na i thonë këto zhylla. Përshëndetje miqtë e mi nga ona Dea. Rrugës për në fshatin Fortesë, këtu në komunën e Rahovecit, po është një zotri duke punuar tokën e tij. Me sa po shoh kish kogja të mbjellura, po për më shumë detaje se çka, si dhe tek, hajde një me neve. O, puna e mbarë! Po a je lodh? Jo, mundit ju? Erdhët mirë? Mos pengum, ha? Jo, hiq vëllai. Po vëlla t'kena po prej poshtit, po punojshe, punëtor. Shka me bo qëtu, po mundohem ka pak. A po munësh? Pa i ka pak qëtu, shka me bo, si katunort. Që, si katunort? Po. S'ka vëlla, si në katun, me katunort s'ka. Ja, pa punë s'ka. E pas ke lon një, që, po tani më e dhëne, qëto? E pas ke mush, krejt. Shka me bo qëtu, tanës. Këto të mbjelluna janë tua, çka kemi të mbjelluna? Po, kemi speca, patigjona të zi, kallamoq, baston, jepna, krejt kulturat, me repa, me kungi, kungullesha, tanë sa më. Krejt, a? Veç bujrëm? Po. A jënë pjek bastonat, ku me dita o pjek? Të kërë kërset shumë a qysh? Po, ku të kërset që është të do, po. Që kja që duket mirë? Që kjo, krejt, ta pjepna, e, këna. Pjepna, patigjona paske? Po, patigjona. Speca, fafarona. Tënë në atë mirë. Hajde, po shkojna pikëqyrën pak. Po, sigur. A dojnë punë këto? Po, qysh jo. Po i kum punu vëllai. Një, 5-6 herë i kum bo me frezë, edhe i kum mi qështu. Me vadit, ja 2 herë i kum vadit. Se këtu vendi shpat, aty nuk pa ka nevojë, edhe në toka që si soj që është e mire. Me mjellë mrapsht del marë. Ma shumë toke. Sa keni, sa vend të ari? Po i këtu në i kom një 50 ari gati qështu. Pak, pak. 50 ari? Po. Veç vetë, mu kujdes për to? Po, ja qështu vetë vëlla. Po e kom teknikën, e kom, po punoj qështu ka pak. Sa që është për me orë këto? Vallaj, me të kallzu drejt, gjashi, së më zënë këtu, aty, vi kafën e mëngjesit e pi këtu unë. Çdo ditë, rregullisht. Po, për çdo ditë, valla, dimën e verë, këtu unë jam të nalë. Si të vinë mëngjes, në drek shkoj pak hanë bukë shpi, kthena, prapë me qëtu, jo një bare nuk, jo një punë, jo diçka, shka ka keq diçka. E kështu lënë të në këtë vend për në qytet? Vallaj, me të kallzu drejt, këtë vend se lëshoj kur se lëshoj. Kur nuk do në qytet. Kum pas mundësi me shku në Prizren ose dikun tjetër, po ja. Se, qa ka qyteti si dan qytet? Po, këtu tanë atë mirët bre, tanë atë mirët janë. E ki specin, patigjonin, kallamoqin, kompirat, krejt, që qëfar speca, qëfar knaqësie. Që pikëqyrëm, këtu e të fafarunit, spinukë një herë, si marrë ma vonë. Po, qysh jo, marrë sa dush, le sa dush, hiq me stëndin se ka boll. Tanë atë mirët janë. Këtu specat e rrëth, na i thujna që shtë, specat rrëth. Po, na i thonë këto zhylla, dikush i the, dikush. Po, specat rrëth. Na kanë lonë lofe. Po. Plesht. Ato sëmburka janë. Këto edhe i shisni, apo? Po, mujmë i shit. Po, unë i kom jallë për veti, sa për vete. Kom edhe kështu, jo bajana kisha, jo bajanoka. Bajanoka, po vinë për t'i hojnë këtë specat, a? Sha me bojë ka jonë që shtu pëlqojnë. Jo. Patigjonat e zi, i pas kemi që atje. Kallamoq, sa ki kallamoq, të pas ka rritë shumë? Vallaj, kallamoq. A shkojna pak e kështu? Po, një dhjetori që ty i kom jallë sa për pula. Po. Pula? Po, për pula, se kështu vetë, shumë i bo aty. Sha me bo, vetë. Që tu pas ka rrëzu prej specav, dega, u rënu. Jo me hek speku se prishet, a? Pas ka ra, që farë speci? Ua, që? Mi shti këto turshi. Po, për turshi janë të mirë, ta. Kjo patigjoni si. Këto, patigjoni. Kjo shkon me mishna, me sanë, me deshtë, me bo, me vo, ose... Me tëna. Me shka dush, kjo mundë, me prej fleska të holla, Po. Është sikur me hongër një peshk, mish të peshkit i vjen edhe era pak qashtu. Është shumë shumë është edhe për shnet është i mirë për të tëna sënë. Shumë mirë valla, krejt gjithçka bio. Krejt bio janë, hiç pa pa kurrfarë ilaç valla. Ama shto Veç kundra... Ti mledhe, këtu shku ka pak të i morë me vete. Valla i pas këtë të mdhaj që shnu, shbrio të pas kanë rritë. Veç që ke pak e ka tha. Mirë që i keni krejt bio. Edhe nuk i nevojitet me shku me i ble nëpër markete, nëpër... Ja, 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 edhe për qato vëllaj ma ma shumë ti. Se shka s'pa bu, shka s'pa qesin, shka s'pa... Mm. Por... Pse nuk po e dojnë të rijtë këtë punë? Pse... Tash krejt pe lypin të gatshme. S'po dojnë me punu kërkush. Bile fushën sidomos s'po do me punu kërkush hiq. Çfarë kallamuqi, çfarë sande, çfarë sevda, çfarë tana të mirat, po ju ka mush mendja veç me ik, me ik, me ik për jashtë. Po. Jo që s'ka punë ose diçka, po vetë s'po don. A ke, a ke qenë ti ndonjëherë në gurbet? Po jam kanë pak në Gjermani, po... A është e vërtetë që ashtu që thujnë, ka, se çdo i dyti po shkon në Gjermani, ka punë, ka pare? Pare nuk ka në Gjermani. Ka pas pak më herët, para luftës, tash s'ka më. E kësaj pune a ja sheh hajrin? Qysh jo, qysh jo më, qysh nuk ja shoh shoh. Se unë një me lokalin e kom pas kallzoj drejtën, po me dy speca i shes gati një përqind, domethënë, dy herë e gjysë i shes, dy speca, tre. E, unë veç për lokal i kom mjallë to, s'i kom mjallë për me shit kështu, atë për me... Ti për restorant tonë, po. aty shërben. E pa ti gjonat. Po hajde po vazhdojmë edhe pa patligjonat, domata, që t'i thujnë. Dikush ashtu, dikush kështu. Pa të ndarë që t'i thëmë, atë. Pa të ndarë që dhe na. Shumë, shumë, krejt. Ka kam pjek. Na e njekun po ma erët. A, që qaj kuqi i madhe. O, badihava s'kanë thonë, në Rahovec janë punëtor. A, qashtu? Po, vëllaj, Rahoveci, po. Po, na nuk jemi të Rahovecit, që jena të katunit jemi. Po, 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 kam pas fjallën. Qe farë patligjona. Po, bio, krejt bio, vëllaj. Veç pak kripë m'ja qitë edhe. Po, normal. Ja, tonë. Tjetër, çka kemi? Kom edhe kumpira që atjene. Po ata s'i kom provu hiq, a, a, se vonë i kom mjellë edhe s'di a janë bo a jo vish këqyrë mi provu. Po shoh edhe bletë pasne. Sa kosheri kemi bletë atje nalt? I kom edhe ja 40 e diçka copa i kom pas. I kom hala që ashtu jenë. Po pi mundon pak nxehti edhe ato. E, a po don punë këto bashqa? Po, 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 po punoj. Ujë ma shumë të, a po don? Po, ujë e punë. Që mirë kom pas bastonin, po shkoj u mush bari. Për bari, ti shkoj. Ka orë që mi bari, kajt ka orë si. Këto kep, po shoh. Po, këto kep i kom pas, i kom nxerrë. Këto? Këto kompira, e? Që të ka kompirat, a? Po. Shumë mirë, prej tona pas ke nga pak. Krejt ka pak e ku marrë sa për veti për me kalu të ndihmën që me qëto. Shumë bukur, dhe vikim ditë se në ato e pas një që qëndroni. Po. A kalimi pak edhe te bletët po kam qef? Këto kemi bleta, sa po. koshere me bleti kemi? I kom janë ja 42-3 copa qështu. Pse zgjodhe bletarin? Po, i Maroki, pi Marokit vëlla i kom bo. Njoni ma ka dhanë një njo, pi kret, pi njove kret i kom bo qëto. Ja, për që kjo kur je marakli, prej një i bën 40. Po. Vjet i kom pas 70, po më dështun pakës. E... A po sulmohen? Jo, po, pi, po sulmohen pi dallëndyshet, jenë një farë lloj si dallëndyshe, po. jenë pak ma të mëdha si dallëndyshe, e kanë qepin ma, ma të gatë e kanë. Ato I sosin. Te një ton, një ton e gjysë hajnë për një verë. Njo. A jenë bo me qina jenë bo tash. E, sa don punë bleta? Bleta donë vëlla punë, koxha shumë. Që duhet mi pastru, duhet mi kontrollu, jo morri pi mundon, jo parkqitja, jo do sanë. Qështu veç. Cila, cilat i kemi dobitë e mira prej bletëve, meqenëse thojnë edhe sëmundje shëron mjalta e tyre? Po, po, ofër ja 2-13 smuja që i di unë që i shëron kjo mjalta. Cilat janë ato? Po... Thona 2-3, se është ma të rondat. Po, mund, për, për çdo send janë, për, për çdo, për trup njeriut janë bleta shumë, shumë e mirë është. Ju e përgatisni edhe mjaltën? Po, po, edhe mjaltën e përgatis. Kom nxjerrë bile pak si që tashi. A keni kërkesa për mjaltë? Ka, ka, ka kërkesa. Po, po, po. kena shumë dobi t'mira prej bletëve. Po, mjaltën duhet me përzi me do barna, me do kështu privat që janë aty. Po, mëse si ti qysh mi përzi edhe si përdojnë, veç mjaltë kështu unë e shes edhe nuk shes. Do thonë nuk e përzini me kurgjë. Janë me përzini. Meqenëse në treg shiten kë falso, pa kualitet. Po, ka, ka, ja unë nuk e bëj ato. Unë, 100%, se e kam për veti, unë nuk e kam për me. Po, kështu në... Po, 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 për veti shumë. Edhe dikush që bën apiterapi ju ndihmon ai. Po, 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 që ashtu. E pse pulat? Edhe pulat ashtë kjo? Po, po, pula, qura... Prej të nava, po, ka po, pak. Krejt ka pak që Ai, paske qurat e mira të përzime. Po. Kaft me të bardh. Sa pula i kena? Po i kom afër ja 50 copa që shtu. Ka sa vezë po i bojnë n'ditë? Ala si ja kanë nisë me bojt. Do ja kanë nisë, do, do, do ju. Ka 5-6 bojt që du një herë për marrë. Ka që ala si ja kanë nisë me bojt krejt. Se tre janë. Ja, ja. Shumë bukur, të falenderoj shumë që gjete kohë me nda me neve, po po qefi që kesh mi vizitu. Faleminderit shumë edhe juve. Knaqësi, knaqësi dhe për neve, faleminderit. Që një ardhë.